Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahu jalla wa ala falenderojmë, dhe vetëm për ti ndihmë dhe falë kërkojmë. Lavdatat dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët dhe të gjithë ata që ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, në disa takime me radhë kemi trajtuar disa prej lutjeve që i thënte edhe porosiste që thuhen pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në fund të namazit. Dhe kemi thënë se ato janë të shumta, por ne kemi marrë disa prej tyre, konkretisht ato që ne i përdorim më shumë në namazin tonë. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pasi që përfundon të këto lutje, jep të selam, si kurse ne japëm namaz duke ndjek rrugën e ti, dhe pas përfundimit të namazit, e thënë të një lutë që sot do të mirem me të, inshallah. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, si kurse të transmeton muslimin e sahihun e ti, kur përfundon të namazin, thënë të tri herë estagfirullah. Pas e thënë të Allahumma entes salam, wa minkes salam, te barek te ja dhe l'gjelali wa l'ikram. Kjo është një lutje që me të vërtet është shumë domethënëse, shumë kuptim plotë, ka porositë të mëdha dhe ka një lidhje interesante me namazin. Andaj edhe thonë të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pas namazit. Fillimisht thonë të tri herë, estagfirullah. Do të kemi trajtuar në takimin e hershëm atë në fillim, kur kemi filluar këtë cikël ligjëratash për dhikrin, kemi trajtuar një takim të posaçëm fjalën estagfirullah. Dhe kemi thënë se është një kërkesë, që fjalë është ndërtuar në kërkesë, ku ne kërkojmë nga Zoti xhallahu ala që ai na fal, kërkojmë maghfira. E kemi thënë se maghfira, kjo që ne kërkojmë nga Allahu xhallahu ala, ne kupton krahas faljes së mëkateve, kërkojmë një lloj mbrojtje. Se fjala ghafara, se maghfira vjen nga një mbrojtje, nga një strehimi, si kurse luftarje ka atë parzmorën që mbrohet nga goditit e armikut, ashtu edhe besimtari kërkon nga Allahu xhallahu që të falë dhe të mbron, që në të ardhmen mos tjetë më viktim e goditit e armikut, të shejtanit, të epshit, të nefsit vetë, e kështu më ratë. Prandaj, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thonë të tri herë, estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. Kërkon të këtë që ka mërë faljen, mbrojtjen, strehimin, e kështu më radhë. Pas e thonë të Allahumma entes salam, o minke salam, të barak të jadhe l'gjelali vë l'ikram. Kjo lutje që është e shkurtër, mirë po, ka përmbledhur, me të vërtet, formën më të përkryer, dhe formën më të kuptiplotë të lavdrimin dhe Allah Gjellë Gjellë Hu, dhe të madhrimin dhe i ti, dhe të për ulljes për ati. Andaj thëtë besimtari Allahumma. Fjale Allahumma, kësi kur që e kemë përmandur në kuptën, ja Allah, o Zotë im, o Allahu im, Allah, ty që të adhuraj, ty që të për ullem, ty që zemra anon kahti, dhe ty të dënë, dhe ka nevoj për ty. O Zotim, ente selam, ti je selam. Këtu ka pohim në këtë lutje se Allahu Gjallahu Ala një nga emër dhe ti është es-selam. Dhe para se të vjen kjo es-selam në hadith, e kemi në ajete, si kur që e lezuam fundin e surës Hashr, Allahu Gjallahu Ala thotë, Hu Allahu alladhi la ilaha illa hu al-maliku al-quddusu s-salam. Allahu është ai që nuk ka zot që meriton të adhurohet më të drejtë posti. Ai është al-malik al-quddus as-salam. Çka nuk kupton as-salam? Ne i themi Allahut o zot ti je as-salam. E çka do të thotë as-salam? As-salam të ndërozë ka disa kuptime. Do të fjala selam vijë nga
një rënë një gjuhë në arabe që kuptimet e saj sillen rreth pastrimit, sillen rreth qetësisë, sillen rreth paqes, sigurisë. Prandaj ne i themi Allahut, Allahumma anta as-salam, o Zot, ti je selam, ti je i pasur nga çdo emet, ti je i përkryer, ti je i plot. Nuk ke asnjë tmet, nuk ke asnjë mangësi. Dhe kjo, sikur që vlen për qenin e Allahu xhallahu ala që është kuptim plot dhe që është i plot, vlen edhe për emrat e Allahut edhe për cilësitë e Allahut. Prandaj Allahu xhallahu ala në dijen e tij është es-salam. Dija e Allahut është es-salam. Është e pasur nga ignoranca. Allahu xhallahu ala është i pasur në dijen e tij që të ketë nevojë të përkujtohet sikurse njëri, që të ketë nevojë të mësohet, që të ketë nevojë të përsërit e kështu me radhë. Njëri ka nevojë me përsërit, njëri ka nevojë me lexu, ka nevojë me përkthu se harron. Nga gjitha këto tmeta është e pasur dija Allahu xhalla xhelalu. Ose për shembull, jeta e tij, gjallëria e tij, Allahu xhalla si gjallë el hayy. Dhe gjallëria e tij është e pasur nga çdo emet. Nuk është sikurse gjallëria e njeriu. Njeriu është i gjallë, po mirë po, e në zëngjume, në gjallëria ti, lëkundet i afrot vdekjes, pasaj zekotja, pasaj lodhët, pasaj gjithashtot edhe i vje vdekja, e nga gjitha këto të meta të kësaj jete, është i pasrë Allah Gjellera, es-salam. Andaj la te ukhudhu husinatun, wala nau. Allahu la ilaha illahu, el-hajjun qajjum, la te ukhudhu husinatun, wala nau. Si kurse ka në fillim të ajetul kursis, Allahu është ai që nuk ka zot që adhurohet posti, që meriton të adhurohet posti. El Hayy i gjallë, El Qayyum ai që kujdeset për çdo gjë. La ta'khudhu sinatun wala nawm. Dhe nga ajo që dëshmon se jeta e tij është e plotë, nuk është sikurse jeta e njerëzve, është se atë nuk e ka as koti as gjumi. Andaj es-salam Allahu Gjallahu Ala është es-salam në gjallërin e ti, es-salam në dijen e ti, e kështu me gjitha emrat e cilit Allahu Gjallahu Ala. Është i pasër Zotë Gjallahu Ala nga gjdo emet në drejtsin e ti, nëse askujt nuk i bën pa drejtsi, askujt nuk i bën zulom, askujt nuk i mërë hakun, e kështu me radhë. Ma dje edhe kur dikë e denan, Allahu në ruhet nga denimi ti, edhe në denim është es-salam. Nga se da dënimi ti është i pasën nga gjdo e metë, nga të metat që njerës t'i kanë kur dënojnë, që lej hakmarje, padrejësia, cënimit e drejtës, të premë në dënim, e kështu më ratë. Nga gjitha këtu është Allah Gjelluar i pasën. Andaj, nëse dikush dënohet, pa të shumë se është në përputhit plot me urësin e Allah Gjelluar, është në përputhit plot me drejtsin e Allah Gjelluar. E kështu më radhë. Edhe kur shpërblet, është es-salam. Në mënyrë më të pasër, më të mirë, më të përkryer, më të sigurt, e japë shpërlimin robit e ti. Përndaj, besimtari është, a i cili japë përhanë Allahot këtë emën es-salam, dhe, pa dushim, me këto kuptime. Dhe gjithashtu fjallë es-salam, përrejtë se Allahot Gjallahu Ala është i plot, dhe përrejtë se Allahot Gjallahu Ala është i pasër nga gjdemit, në japohojmë këtë emër Allah Gjellera pas namazit tonë. Qëka nuk kuptan kja? Që i ka së falit dhe i ka me zveti kja. Pas e ke dhonë selam, je falë. E ke kry një ibadet. I po ti e din se, pa dushim, sa dhe që të falësh, dhe sa dhe që të adhore Allah Gjellera, prapë në betë është bërqë para ti jepë. Namazit që kemi falë, të nërënëzër, është një përpjekje, dhe është një sakrificë minimale, për mja shprej Allahot mirë njohjen, falëndërimin dhe përullin që kemi ndajti. Mirë po është kje e barazvlefshme me gjitha begatit? Absolutisht. A është kjo këthim i mirësive të Allahot nuk është të? Pra ne falemi dhe prap e ndim vetën bërçli për Allah Gjallahu Ala, që nuk kupton se besimtari nuk gudhen asë njërë të kaplohet nga vetëpëlqimi, ose të kaplohet nga mashtrimi, a unë u falë ata është duhet Allah me, për shambull, me më dhonë, e pse kjo së provo në po falëna. Ka njerë dikush ndodhë në pytë, në të hoqë, e ki ka ndodhë kjo falët, bërë interesant, e qka që falët?
Pa Allahu Gjellera i sprovan rap të ti. Mirë pa e që falet, Allahu Gjellera i ndihman e sprovash për të ngritja, është pastrim e kështë më ratë. Ose e që nuk falet, mund tjetë për kujtim për të, mund tjetë një loj, një loj një kundje për të e kështë më ratë, që me këndil. Përndaj, po të mund që falet dhe se prejkë sprova. Këtë dunja është sprova. Andaj, ne falemi për të kry një obligim dhe i Zotë Gjellera për të jashpre adhurimin e ti e kështë më ratë. Dhe mas që të falemi, themi, o Allah në falë. Wallahi me të mejnajtë Allah në sejgjë 24 orë, prapë dhëtë me thonë, o Allah në falë ato. Nësë nuk mundu me e fëndru Allah në gjellera kur, që kur që aj meritan të fëndruat, aj të jetë mirë njësë. Nuk mund të ja krejmë Allah të kur begatit dhe mirësi që ne ka do njëve. Dhe besimtari, falët për pjekë që tjetë i përkushtuar namazët ti, që tjetë namazët i kualitativ, cilësor, me përkushtim, me vëmendje, prapë thotë, o Allah në falë. Dhe prapë thotë Allah me entë selam, ti i pa të meta. Na, gjithë, në dhe kur falemi kemi të meta, e përmo kur s'falemi. Në namaz kur jemi, kemi të meta. E përmo kur s'jemi namaz. Nëse na përshamu duke e falë namazën që kur të të keqe, namaz a ka përgojim? Namaz a ka pun të këshia? Jo, kejtë të mira. Edhe këtë kur e bëjmë ne, prapë kemi të meta. Përmo nuk jemi për namazën. Do të thotë kur nuk jemi duke falë namazën në të kuptim, po presim marë koha tjetër, jemi duke kry punë, dunja lukë, e kështu më radhë prapë. E sa ka një vetë të tutë, e sa kërëla. Në e zotë, ti e pat meta. Na jemi rëbë dvarë për shkret, na jemi rëbë me të meta. Kemi shumë mangësi. I për ti e selam, në ndimi të pasigurët për shkak të metave tona, në ndimi të pasigurët për shkak dëpsive tona, por ti e që në siguran. Ti aje që ne ke garantu se në që se përpjekemi kime na falë. Kërkojmë falë e kime na falë. Ti aje cili në shkollë bladë. Dhe kjo është një komunikim mes teje, mes Allah Gjellë Gjellë, me fjoren e selam. Unë e për falem, po prapë jam i pasigurët. Unë e për falem, po prapë jam me të meta. Andaj, ti aje që një i pa të meta. Dhe ti aje që pej teje vjen siguria, entë e selam. Ua min të selam. Edhe për ti e vje siguria, për ti e kërkohet siguria, për ti e kërkohet paqja, për ti e kërkohet rahatia, për ti e vje plotësimi. Andaj ne si krijesat Allah në gjellohore e mitë, mangëta, imi me të meta. Mirë po, ese njëri e dënë më u plotësu në nivelin njërzor, jo atë hynorë, së është e pamundshme. Nuk ka mundësi asë kështë përkryet në kuptimin hynorë, kjo është vërshverë Allah në gjellohore, lejse kemi të lihishej. Nuk është i ngjashëm me ta askush. Mirë po të përkryhet me rrafin njerëzor. Prej ka vije plotësimi. Min ke selam. Prej teja është. Nëse kërkujem siguri, prej ka vije sigurimi. Sa të flitë shumë për sigurin. Ashtë rëziku siguria, ashtë kanonës rëziku siguria, ashtë shumë për sigurin folet. Njerët përpjekën me sirë sigurin dhe investohet shumë në siguri. Por si duket në bazë të analizeve, kur më të pasigurë që në kohë njësë e së të të të. Edhe në pasuri, edhe në jetë, në gjithë gjë. Përdaj, ku me lipë këtë siguri pra? Masi ka hupë këtu e ka hupë dhe ku është këtë siguri? Dhe ka lau gjellë gjellë allotë. Nëse njerët lidhen me Zotin gjellë levala, i drejtojnë ati dhe i zbatojnë porosit e Allah gjellë levala, nuk ka si me kondryshe pas siguri. Përndaj, një nga amet e gjenetit, amen e gjenetit që Allah ja ka dhonë amen është Darus Selam. Shpia, sigurisë. Te këtu me Allah në kipun mirë, qënë Allah ku? Në vendin e sigurisë. Ska në gjenet pas siguri. Je i sigurit, do mënë absolutisht i sigurit në jetën tënde. Nuk ka vdekje. Je i sigurit në shëndetin tënde, nuk ka smundje. Je i sigurit në pasurin tënde. Kur kursacionën, s'ka pleçkitje, grabitje, mashtrime, uzurpime, lëllë mënyra tjera të konfiskimit të pasurisht, s'ka në gjenet shtovë. Ashtë Daru Selam, është vend që i pasur nga gjithë, njohën nga gjithë, e med, vend i sigurët, s'ka i shmërështë, nga se pikujtë është, prej Allah Gjellewala. Andaj, të ndonëzër, kësë fatë këtë që kuftirët për pasigurin, ose përcenimin e siguris, zakonisht pastaj s'ka qare në këtë
Në këtë trajtim, më përmen edhe muslimanët, ose dikush më shku edhe ma largë, edhe në këtë temë e trajtu edhe islamin. Se kjo është, pa dyshim, një nga shpifjet më të mëdha në histori që mund të bëhen, apo se historia një shpifjet mëdhaja, historia një aferat mëdhaja, historia një fushata të linqimit ndryshme që jenë bënë gjithë historisë. Mi përndoshtë nga aferat më dështa kështë shpifse një nga akuzat më të paqëndushme në histori që jenë bënë njërë është, të thua se feja Zotë Gjellë Gjellë hu s'jelë pasiguri, apo cënën së në tjere. Kja është ma për shpife më të bënë histori që mund të bënë në njërë. Andaj, paqja, siguria është në njën e besimit në Allah Gjellë Gjellë hu. Për këtë arsye, çfarë ka thonë pejgamberi s.a.s. El muslim, kush është musliman? El muslimu men, salim el muslimune min lisanihi wa yedihi. Musliman është ai që janë të sigur të tjerët nga gjuha e tij dhe nga dora e tij. Besimtari reflekton me siguri nga gjuha e tij, je i sigurt për gjuhën tënde. Si musliman, i sigurt që nuk të përgojaj, i sigurt që nuk shpifi për ty, i sigurt që nuk të paragjykoj, nuk të akuzoj, nuk të shoj, nga gjuha e njës nuk lëndoj. Besimtari është ai që të tjerët janë sigurt nga gjuha e tij. Sa ma të sigurt janë të tjerët nga gjuha jote, qa që ma besimtari je. Kjo është njësia matë se me matë kvalitetin e besimit tonë. Sa janë të sigurt të tjerët nga gjuha jote? Dhe për neja, a janë sigurt se nuk këna me i lëndu? Në punë, në rrugë, në familje, a janë sigurt se nuk këna me i akuzu, nuk këna me i ofendu, nuk këna me i shajt, nuk këna me i rëndu, a janë sigurt? Pra se janë sigur të tjerët për qa që i musliman. Dhe janë të sigur nga dora e ti. Nuk i vrat me dorë, nuk i lëndon me dorë, nuk i plashkit me dorë, nuk i omer me dorat, nuk prek në ndirë në tyne me dorë. Njëtë janë sigur në ndirë në tyne, në jetë në tyne, në pasurin e tyne nga dora e muslimanit. Nuk gudzon nga dora e muslimanit marë pasiguria, nga se kjo pasaj bjendesh me besimin e ti. Nëse kështu të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe këto që të cilësh, besimtari prodhon siguri, është faktori i stabilitetit të sigurisë, nga se Zoti i tij është ai që është es-Selam, ai është Zoti i sigurisë, ai është Zoti i paqes. Dhe ne vetë kam thënë jemi kështu. Prandaj besimtari këtë e konfirmon gjithmonë sa herë ku të falet. Prandaj namazi është burim i sigurisë. E ata që e shojmë pak si paniqe, po falen, po rritë numri i aty që falen, ma dje me bo me i pati ku në institucion duke u falë, kiamete po bo, se qëre ku po falë kanë, duke në më s'ki frikë, se për e sa falen, i një sigurët. Kur s'falen, ta nuk dim që mund me ndodhëm. Njerë që anë të litë me Zotin Gjellë Gjellë Hu, nga lidhja tyre me Allah, nga namazi, s'ka për e se hajrë, s'ka për e se dobi. Nuk ka me më ushqecu prindin që ose fëmiju ka fëllu me ju falë. Du të më gëzu, se tek që e tare ka me pache, qka është e vladi i harit atëm. Nga se siguria e prindit vijen nga besimi fëmiju ti. Qështu të shtrani? Nëse dikush e prish këtë rën nga pedukata, nga keqkuptimi kësë e feje, këtu e në rrasat të izoluar e tjezakonshme, nuk duhet me krasu dhe me matë me to. Nga se në esenës, kjo është rezultati i namazit, i agjerimit, i punëve të mira e kështu më rrasë. Andaj, Zoti është kështu, es-Selam, o min kes-Selam, edhe për te Allah vije, siguria, për te vije paqe, për mësime tua vije e mira. Te bara këte jadhe i gjelali u l'ikram, te bara këte, kemi përmenë edhe maherët, te subhane ke kërë kemi sërruar, po, hyri namaz, te bara këte është taj që, për kësa fjallë, vjen fjallë, bara këte, shumë mira, shumë panumër të mira, të bara këta. Të jo zotë jaj që prej te vinë mjetë e panumërta. Të panumërta e mjetët e tua. Unë e kam të meta, unë jam i mangët. Andaj kërkëj siguri prej te se nuk imi më denu, për ne për kërkëj falje. Ndërso ti vazhdimisht më begaton, ti vazhdimisht më jepë mira, të bara këta. Mirësit e shumë të vinë për te, ja dhe në gjelal,
dhe l-Gjelal është të tëtë ajë që është i madhreshëm dhe janë përmblete e kajtë gjitha cilësit e madhërisë dhe madhështisë. Ti i madhruari, ti e më i madhi. O l-Ikram, Ikram është i fjoles edhe na që kërë Ikram i bodikujtë. Ti që i ndërën të tjerët, ti që i begatën të tjerët e kështë mëra. Rëndaj kanë thënë djetarët se në këtë lutje pas namazit janë përmbledhë dy mënyrat më të përkryra dhe më të dashura për lartësimin dhe falimin dhe Allah Gjellewala. Cëtë nga to? E para është pasrimi ti nga gjdo emet. Pasrimi ti nga gjdo emet dhe pas taj pjesë lutë madhrimi dhe falërimi dhe Zotë Gjellewala. Dhe këtë i përmbledhë fjala Subhanallahi u bihamdihi. Andaj fjallët më dashë në të Allahot janë Subhanallahi o bihamdihi. Allah është i pasën nga gjdo e mitë dhe vetëm ati të kënë falenërimi, ati të kënë mirënjohja, ati të kënë madhërimi dhe madhërshia. Në kështu mesimtari e madhërën Zotën e ti, e ladhërën Zotën e ti, është mirënjohën dhe Zotën e ti. Dhe gjithashtu në kuadrë të kësaj a i mërë mësimet e duhura, mërë porosit e duhura, se si duhet edhe a i tjetë njetë në përditshme, përbalë njerëzve të tjerë, në kuadrë të mësimet e besimet të ti. Prandaj edhe, kjo lutje është për lutje që e thënë të pejgamberi sasem vazhdimisht pas namazit. Namazin në mësën që t'jemi do të faktor të stabilitetit, të sigurisë. Namazin në mësën që tjerë t'jemi të sigur për neve, nga gjuha jonë, nga dora jonë. Namazin në mësën që t'jemi mirë njahës dhe Allahot, por edhe mirë njahës dhe njerëzve. Kushtë që në ka bërë mirë, namazin mësën me i thonë faleminderit. Do të shpërbleft, ti jemi mirë njëhës për këtë kontribut, ti jemi mirë njëhës për këtë mirësi, nga se nuk ka mundësi që besimtarit tjetë, do të tëtë, ajë që tjetë janë të pasigurët për ti, edhe nuk ka mundësi besimtarit tjetë më huës, që më hanë të mirat e atyri që ka bo mirë. Duke fillu nga prendë të ti. Namazë jemë sonë tjetë mirë njëhës dhe prendëve të ti, të jetë falinu dhe prendëve të ti, edhe kër i ka gjallë, po edhe kër janë të vdekë, kër është mirë njëhës, nga se bënd dua për ta, kërkon falje për ta, jebë se dhe ka fukarare për ta, e format të tira të, dërgimit e sevapëve që i bënë nga kjo botë në botën tjetër. E pas ta i vazhdojnë tjetë mirë njësë dhe ndaj njerëzve të tjirë, nga familja ti, e fëqinsia, e shëqëria, e njerëzve për e si. Gjitha këto mësime, besimtari merë në namazë, anaj posa të jebë selam, e konfirman se e mora mësimin e duhur, apo? Unë u fala, o Zatë, edhe kur thamë Allahume ente selam, uminë ke selam e them këtë, une me këtu kuptime e konfirmoj për Allahu Gjellera se une e mura mësimin e duhur. Une e kuptova, këj namaz këtë porosie ka, më bënd të sigurt, më bënd mirë njas, më bënd të qep, më bënd produktiv, më bënd të dëveshëm. Une e mura mësimin. Është konfirmim pas namaz se une e mura mësimin. Nuk u fala mekanikisht, nuk u fala rrët. Në kuptim të që është rutinë, nuk u fala sa mu falë, por u fala për me marë mësim në duhur, u fala për të ushqyrë vetë me energjinë në duhur, për të uzuar me mësimin në duhura dhe këtë e konfirmaj, po, e kuptova. Andaj thamë, Allahume ente selam, uminke selam. E kuptimit të rrësullat që dalin nga këllutja më dërthore, mirë po, lësë Allah në gjellë ura që në mundësën dhe të në mësën që Allah në të afalëndrojmë dhe madhërojmë dhe ati timit për ullën. Në nësë Allah në gjellera që zemrat tonat në imbush Allahu dëshurin dhe i ti, e madhërim dhe i ti, e lavdërim për te, e mirënjohin dhe i ti, e kështë në mëradh, dhe të nabënë Allahu gjellera nga ata që të tjetë janë sigurët për neve, nga gjuha jonë, nga syri jonë, nga veshë jonë, nga dora jonë, nga tërë qene jonë janë sigurët, kur farreziku na nuk paraqesim absolutisht për askën, dhe të nabënë Allahu gjellera nga ata që janë mirënjohës, edhe dhe Allahu, por në njerëzve. Duke filluar nga prindrit tanë, të jemi mirë njerëz për çdo mirësi. S'paku të përpjekemi se nuk mund t'ju dalim hakash kur prindve tanë, por përpjeket bëjmë që të jemi mirë njerëz e pasaj në njerëzën e përgjithësi. Allahu na zonë rrugën e drejtë, Allahu na dhash paqe edhe në vendin tonë, edhe në barë botën. Allahu xhallahu i dhash njerëzve siguri dhe përfundim të luftrave, gjakderdheve, e dhunës, e plaçkitjeve, e keqprime të ndryshme. Mundsoft Allahu xhallahu që njerëzit të jetojnë në paqe dhe siguri në dynjë, të dalim nga kjo botë me paqe dhe me siguri drejt shtëpisë së paqes, drejt shtëpisë së sigurisë që është xheneti. Me kaq që do fund Allahu i shpëlbeft, sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa alihi wa sahbihi sallam.